أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مدفتات فلندرين يتطلبتم الله سبحانه وتعالى صحيح البخاري تيما 32 باب أحب الدين إلى الله أدومه فيما دعستك الله سبحانه وتعالى رجليو جنريو أبرون فاشدين سي فعل الدين تو أحب الدين فيما دعستك الدين ديتس الدين يعني قديم الإسلام سبسد ديني يبنون تك الله عز وجل إيش إسلام لا الدين وغير مقدم إسلام باند مقدم إيمان بس هو تيانا إسلام يبشكور مقدم ده إيش سينونيمي يفعل إيمان نسا بشكور ندا سوجة ويبر كتميرا فعل الدين من مقدم برجلين ده ويبر أحب الدين إلى الله فيا مامير بفيبة مداشرة تك الله عز وجل ينطاج نريو إفبرون نفاش دمسي. وإمام البخاري حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة قال من هذه؟ قالت فلانة. قالت فلانة تذكر من صلاتها. قال مه عليكم بما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا، وكان أحب الدين إليه ما دار عليه صاحبه. حديث يشرح عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها أسئلة تقول سبيغمبي عليه الصلاة والسلام ندید هری نشتبی نسای دا جیدی نگروه قال من هادهی طبیقم یالی صلاة و سلام سیلا نشکر نید ترسلتیم بعد ان خرجت امرأتو را پاسی دولی بروه بعد ان قامت كانت عندي امرأتو فلما قامت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من هادهی عائشة ایش تکون نبروه پر ویزیب پس این گریت در دولی مزا پیغمی علیه صلی اللہ علیه وسلم سیدا ایش تکیو او عائشه قالت فلانتون ایش بجیجو عائشه رضی اللہ تعالی عنها دو کثن فلانتون ایش فلانا ندیسا ترانس ندیمه سی تکون سنید امام محمد ایش ترگوار در امی حولا اکسایت گروهه چه ایشته پر ویزیت تک عائشه رضی الله تعالی عنها فلانتون
تذكر من صلاتها بجدو عائشة رضي الله تعالى عنها تتركوي بر نماز نساء نحن ترسلتين يذكر من صلاتها يكتركوا عائشة رضي الله تعالى عنها يذكر من صلاتها فليتت بر نماز نساء شوف دوبية چنين سيلي dhe transmitimet e tjera, pa i theksojmë në këtë mëzhis, është se mbledhja e argumenteve transmitimeve të njëjtit lajm japin më tepër dieni për hadithin që flitet rreth tij. Qalet fulana tun tadhkuru min salatiha aw yuzkaru min salatiha në disa transmitimet e tjera, për tek Buhariu është تذكر من صلاتها عائشة رضي الله تعالى عنها فتلقون تكون نماسي أصحى نتي سترى سلطين من تتيرا ياش بخاري سيقوليش لا تنام تصلي نوك فين جم فعل نماس لا تنام الليلة نوك فلين ناظر نمين ترى سلطين تيتر وزعم أنها لا تنام الليل من دوين رانير زي تتصير تفلاسين فر تهوشمرين اكساي قوية سيو نوكفلين جدناس ورفالة قال مه طب يا عليه الصلاة والسلام مه تطد نشيب برشتادة موس مه مه تطد اشت نيو اوردر نداليمي موس دو من دين تندم ديتار كيو فيانا موس يدريتور ويبرس لكساي جوايا dhe kuptimi tjetër i drejtohet Aishës radhiyallahu ta'ala anha. Kam thënë se i drejtohet Aishës radhiyallahu ta'ala anha që mos të thot këto fjalë lëvdate për këtë grua, pra mos e lëvdoj kështu siç po e lëvdon me. Nësa mendimi tjetër me mos për këto vepra të cilat janë kaq të rënda për njeriu. Se po të shohim dhe sistemimi hadithet e të Sahih al-Bukhari, ardhja e këti hadithit, pas hadithi që ishte më parë, që si e Imam Bukhariu e hadithit 22, pra hadithi parë këti, nëse bëhet të njëri musliman për jush dhe përsos islamin e ti, me qdo të mirë, i shkuën 10 mirë, dhe në 700 herë. E nëse e bëm një të keqe, i shkuat ati një e keqe. Këto të rëvën se ka dhe të nëzitje, kjo hadith nëzit për vepër të mira. Nëzitje për vepër të mira duhet jetë, por jo të arri një riu të vëproj veprat të cilat nuk i mban dot dhe janë jashtë mundësive këti. Dhe i sa të bingarkoj me vetën dhe kjo ngarkes ta që edhe në melel. Melel është të tot të jetë diçka e vështirë, e rëndë dhe e pa dëshirume, pasi ishte e lehtë dhe e dëshirume. Diçka njëri u e ka me qefë, dhe përshka këse e ka me qefë, e vepronë me lehtësi, në fillim dhe më pas, i dhe nga qefi dhe veprimi saj i bëhet rëndë. Kjo është melel. Që mos të arrijë njëri u në këtë mele, ti vështirësohet dhe ti dali, ti ftohet veprimi i këtyre adhurimeve, e Ami Alehi Salatu Selam, thot, alejkum bima të tijikune, me, alejkum bima të tijikune, mos, veproni atë që e kini të mundur të veproni, mos e ngarkoni vetën, më shumë se që keni mundësi, sepse ngarkesa e vetës me adhurime më shumë se që ka një një mundësi, është shkak që ai të dobëzohet në adhurime. Ma di mund tjetë nga rrugë që shejtani i shfrytëzon tek një një për të dobëzuar atë në besimin e tij. I vepron dhe më pas i mërzitën këto vepra dhe i lënë. Pas hadithit që ishte më parë, këti hadithit që njëriu duhet të nxitet për të vepruar vepra të mira, se përsos
imanin e ti dhe sa më shumë vepra të mira, aq më i fortë është në besimin e ti, por jo të arri xhihadun nefs, përpjekja me vetveten, deri atë ku njeriu nuk mban dot, ndoshta e bën një ditë ose një kohë dhe më pas nuk e mban dot, ndoshta e bën i ri, por kur është i vjetër nuk e mban dot. Si Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, që donde të falë të gjithë natën, pejgamberi alayhi salatu wasalam ndalon, dhe donde të agjëronte gjithë jetën, dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ndalon. Dihet historia e Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, derisa pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha që agjëroi një ditë dhe mos agjëroi një ditë tjetër në agjërimin e Davudit alayhis salam. Dhe kur mësua Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu, tha do të dëshironte që të merrte këshillën e pejgamberit alayhis salatu wasalam kur ishte i lirë. Dhe pse kështu ai nuk i la ato që ka kishtë marë, dhëtë si metodologi dhe praktik adhurimi në jetën e ti. Rënda njeri nuk e nga rëkon vëtë vetën, më shumë se shka mundësi. Alejkur bima u di kune. Dhe nga kjo hadith, si shtërgon Hafid ibn Hajar, janë njësë u disa nga djetarë të kanë thënë se në kjo hadith ka thënë disa nga djetarë që nuk është e përgjyshme falja namaz në të gjithë natë, por duhet të jetë një pjesë për qetësi dhe një pjesë për namaz. Me alejkun bima të t'i unë vepronja të që keni mundësi, sepse të thot njeriu pas kësaj vendimie dobësohet dhe rrezikon që t'i hap vetes një derë dobësimi për shkak të asaj që ai ka marrë për sipër, gjë që nuk e përballon dot. Fa wallahi masha Allah, ky është betim nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe në këtë hadith ka argument se lejohet betimi dhe nëse nuk kërkohet. Nuk betohet njeriu vetëm kur i kërkohet atij betim, por lejohet betimi dhe kur nuk i kërkohet betimi në diçka, nëse në atë që ai kërkon betohet me të, për të mirë ka rëndësi. Sepse kjo është çështje me rëndësi të madhe, se si të drejtojë besimtari çështjen e adhurimeve të tij. Sepse është çështje besimi. Fa wallahi, masha Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu. Çka do të thotë la yamallu Allahu hatta tamallu? Dham, el malal është vështirësia, rëndesa, mërzitnia. La yamallu Allahu, nëse do të përshtatëm në gjuhën shqipe, duke u nisur nga aspekti gjuhësor, kjo nuk përputhet me akiden islame, veç në qoftë se do të drejtojmë si që kanë drejtuar disa nga dietarët që kanë folur në këtë hadith. La ilaha illallahu nuk pra mërzitet Allahu subhanahu wa ta'ala derisa nuk mërzitni. Dhe kjo mërzitim e kuptimin pra të ketë diçka të rënd nga anë gjuhësore, kesh diçka të rënd dhe mos kesh dëshirë në veprimin e saj. Dhe këto janë cilësi sifatu naqsi, janë cilësi të manda tek njeriu, dhe më parësore që Allahu subhanahu wa taala mos të cilësohet me këto cilësi. Dhe me kjo dietarë që kanë shpjeguar këtë hadith Pejtër Ibn Rajab ka thënë se në këtë hadith nuk ka argument se Allahu subhanahu wa taala është i cilësuar me sifatul malal, me
ishte elmele që do të pra ti mërzit e ti shka apo ti bëhet të rëmë e pa të shirume. Nuk ndonë këtë e ka Allahu subhanët më ta. Disa nga djetarët e tjerë, po pra nga ehli sunët i o gjemarë ka thënë, për te e sa ka ardhë në të hadith, fëmë Allah i kajë me Allahu hatta të mellu, do të që në të hadith vërdetojnë sifatul melel, ashtu si që ka ardhë në të hadith, por jo melel, si që është kjo melelit e njeriu, pra melel të njeriu, është rëndesa dhe mosfëqimi i veprimi. Dersa kjo të kallahu subhanahu wa ta'ala, është ashtu si gjithë të cilë e tjera që nuk i njanë në të askush Allahu subhanahu wa ta'ala. Lej se kemi të i shekhon, o huve se njërë në basir, nuk është si aji subhanahu wa ta'ala asgjë, dhe aji është dëgjuës dhe shikuës. Kjo është të dhëtë një shpekim. Pa qka se shpikimi më i njohër të djetarë të hadithit për të është në të hadith, kjo fjallë e fëllit qëtash është në marrë nga Shekhu Themini Rahimahullah dhe të rekonë Shekhu se këto janë dy shpikime në lidhe me të hadith dhe shpikimi më i njohër të shpikuasit e ti hadithit nga djetarë dhe njësime të vërgjëmanë që kërra kjetët pasër është se këtu ka, nuk ka, se këtu nuk ka argument që Allahu Azza wa Jalla është i cilësuar me këtë cilësi, sifatul melek. Sepse kjo forma e ardhjes si shprehje në fjali, nuk tregon diçka të tillë. Fa wallahi la yamelu Allahu hatta tamelu. I kanë dhënë disa shpjegime, dhe unë këto shpjegime po i përshtas në gjuhën shqipe. Një për tyre nuk e ndalon, dhe kjo është më i njohur. Nuk e ndalon Allahu Azza wa Jalla shpërblimin për veprat deri sa ju të ndaloni veprat. Fa wallahi la yamelu Allah ay la yaqta'u thawabahu. Nuk e shkut Allahu shpërblimin e tij deri sa ju të shkosni çfarë veprë. Sepse vazhdimësia e veprës, vazhdimësia e shpërblimit. Shkutja e veprës është shkutje për shpërblimin. Kështu që nuk e shkëput Allahu shpërblimin e ti. Nuk e shkëput Allahu aso gjenë dajrobit shpërblimin e ti për veprat e mira, dhe e sa i të shkëpus veprë e ti pas një arsye nga arsye për cilat Allahu subhanahu wa ta'ala ka garantuar vazhdimin e shpërblimin, si smundja ose udhimi apo diçka tjetër. Një shpjegim tjetër fa wallahi la yamelu Allahu hatta tamelu. Nuk mërzitet Allahu subhanahu wa ta'ala nga adhurimi i robit, dhe pse robi mërzitet. Robi lodhet, i vërtetësohet kjo adhurim dhe e lënë atë. E Allahu subhanahu wa ta'ala sa do që robi të adhurojë Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu azza wa jall la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Pra është i cilësuar me sifatul kemal, me cilësitë e mira të plota e të bukura, nuk e merr atë as kodja, as gjumi e as lodhja. Si që të në Kuranë i Kerim, kur të konë Allahu subhanahu wa ta'ala për krijimin e qiellit dhe tokës, wa ma masana min lughu. E ne nuk u lodhëm. Allahu subhanahu wa ta'ala i krijoi për gjashtë ditë, e po donte, i krijonte në çast, kun fe yakun. I krijoi për gjashtë ditë, thot, wa ma masana min lughu. E nuk na prekune diçka nga lodhja, pra nuk pati lodhje, sepse është sifat e është cilësi e dobët e madhe dhe Allahu subhanahu wa taala është i lartë çdo cilësi e dobët e madhe. Pra, dhe nëse njerëzit lodhen dhe venenitën nga adhurimi dhe Allahu subhanahu wa taala, kjo gjë nuk ndodh tek Allahu subhanahu wa taala, ky është një kuptim tjetër. Kështu që ajo që ka është pa u zgjatur me kuptimin
fjalës hatta që të ndonë në aspekt kërësor me kuptimin hatta derisa, me kuptimin hatta dhe, me kuptimin hatta idha nëse, të dhe dhëtë janë jashtë nivellit të mezhlisit, por kjo është ajo që është kërësor për të ditur për këtë hadith që ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë, njeriu duhet kuptoj që veprat të cilat i vepron duhet të jenë të mundshme për të që të ketë një farë sigurie në, ose që e shikon se ka aftësi të jetë i vazhdueshëm me të. Sepse vepra shkëputet për isaj dhe kështu ai humbet shpërblimet, por mund t'i hapi vetës dhe derë dobësinë. Wa kana ahabba ad-din ilayhi ma dawama alayhi sahibu. Ad-din kana ahabba ad-din tham din tu ka përqendrim vepra, sepse din jam kuptimin fe. Feja është Islami. Islami është sinonimi i fjalës iman. Imani do thot këtu shpjegohet tek veprat që kanë ka dhe kubi kam një alejë sëratë dhe vebroni pra i glefu në një transmitim tjetër pra vebroni nga vebra atë që ju e keni mundësi. Ma e dashë për ka qenë ajo që njeriu e vebronte në vazhdimësi. Kalëm tek një temë tjetër, babu ziyadat il imani wa nuqsanihi wa qawli llahi تعالى وزدناهم هدى ويزداد الذين امنوا ايمانا وقال اليوم اكملت لكم دينكم فاذا ترك شيئا من الكمال فهو ناقص. Thot imam al-Bukhari, tema të shtimi i imanit dhe paksimi i imanit shtohet dhe i vjen atij nuksan. Nuksan pra paksimi. Fjale Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anit e mozitna hum hudan, ne i shtuam atyre uzim. Hudan pra iman, uzim pra iman. Wa jezdane ledina amanu iman, dhe të shtohen ata të cilët kanë besuar në besimin e tyre. I ka cilësuar me besim, wa jezdane ledina amanu, të shtohen ata të cilët kanë besuar qëfar? Iman. E ka realizuar besimin, por të ketë shtesë mbi besimin e tyre. Të argumente të qarta që nuk ka në të asë dyshim se imanu jezidu, imani shtohet. Të thënë Allah subhanu wa ta'ala, e jo më ekmentu, lëkum, dinetu. Sot unë jo apërëcova ju, fejnë të ju. Thot, imamu Bukhari dhe ida e tëve ka shekën, nëse flobi dhe në shka, minë e kemali nga nëtsimi që Allah vë zëgjën. Ka dhërë, fëhu e nakës, aje është imam, cili, i besimi, besimi është imam. Disa ka thënë, si ka mundësi në këtë ajet të ketë argument për nuksanin, paksimin e besimi, që paksohet, do pësohet besimi. Sepse dhije deri në plotësimin e fesë, ka pas sahabe që kanë vdekur, pa u plotësuar të gjitha dispozitat islame. A mund të themi për ata se ishin të mangët e besimin e tyre? E kanë dhënë si kundër përgjigje se nuk mund ketë pra argumentim me këtë ajet. E vërteta nuk është këtu. Nuk është kështu, sepse dobësimi është relativ, varet se si e trajton atë. Tu bëhet fjalë për dobësim që njeriu i është drejtuar dispozita islame drejt për drejti, ai e ka dëgjuar, është informuar me vetë dhe më pas e ka lënë. Dhe këtu ka thënë, fe i da tëra ke shenjën, nëse lënë diçka, ata të cilët kanë vdekur pas britur disa nga dispozita islame, quen lërës të këtyre dispozitave, nuk mund quen dikush lërës i dispozitave islame, kur ai i nuk i dinat. Ose kur ata nuk kanë zbritë, nuk mund quhet lënës të tyre. Po kur ai e din atë, dhe ai dispozit pra ka zbritur, dhe ai e din këtë dispozit,
njoftohet në vet, kërkohet prej ti që kjo të shtohet në besimin. Siç ka ardhur argument pas argumente që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar sahabëve, kjo është në iman, kjo është në iman, kjo është në iman. Sa hadithe kemi për gjërat të cilat i cilësojnë nga iman, duke zbritur feja Allah subhanahu wa taala dhe duke i treguar pejgamberi alayhi salatu wasalam se kjo është në iman, kjo është në iman, kjo është në iman. Në vidimin e Islamit, ai sa dispozita kishte në Islam, a njëri që i zbaton të ato, kishte zbatuar të gjitha dispozitat islam. Dhe ishte në redu me qka i kërkohet ati në besimin e ti. Ndërsa këtu është shpreja shme qarë, fe i dha da ke shenja, nëse lem diqka, minel kemali nga rëtë qka është pëtësuar, të rëgon që ti e këtidu, thëmë në apës. Kështu, cila është feja? Feja islam. Islam është sinonimi kërës iman, të gjitha dispozitat dhe zbritur nga Allah subhanahu wa taala, të cilat janë nga feja, janë nga islami dhe imani, janë pjesë e pjesë. Nëse një pjesë për tyre nuk e zbaton, e lën atë, do të çfarë? Ke mësuar nga feja. Pra këto janë argumentet e qarta në shtimin e besimit, dhe paksimin, doksimin dhe mangësimin e tij. Ka si e nësi argument, përveç këtyre ajeteve kuranore, hadithin 24, haddethena Muslim ibn Ibrahim, qala haddethena Hisham, qala haddethena Qatadatu an Anasin, an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yakhruju min an-nar man qala la ilaha illa Allah. Anas radiyallahu ta'ala anhu thot se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, do të dalë nga zjarri ai që ka thënë la ilaha illa Allah. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khair. Dhe në zemrën e tij ka sa pesha një kokën elbi nga mirësia. Në një transmetim nga imani, sepse khairi imani, pra kur kuptohet që imani është khairi vetë. Të dalë nga zjarri kush ka thënë la ilaha illa Allah, dhe në zemrën e tij ka sa pesha e një elbi nga khairi, në një transmetim nga imani. Këtu një pyetje, pse ka thënë la ilaha illa Allah dhe nuk ka thënë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Shahadeti Islam, që është kusht që njeriu të hyjë në Islam, është shahada, është shahada dana, që dy dëshmitë islame. Kjo sepse është fillimi i kësaj dëshmie dhe si adresa e saj. Dhe mjafton, për shembull ti thu, kam lexuar surën Kul Huwallahu Ahad. Dhe thu Kul Huwallahu Ahad. Kuptohet që e lexuar të gjithën deri në fundin e saj. Pra, e këndoj e filani, kul hu Allahu. Dhe, të dajnë nga zjarë e që të dajnë la helullah, këndoj që dhe Muhammed Rasulullah, se ndryshe nuk ka së tjetë besimtarë. Nuk ka në të argument të mërët se vetëm fjale la ilaha illallah. Por, Muhammed Rasulullah është dhe të kuptume se ka thënë fillimin e kësaj fjale, dhe fundi i saj dihet se kul hu Allahu ahad, dhe fundi i vazhdimi dhe në fundi Allahu samad e kështu me radhë. E në zemrën e ti të ketë pesh nga imani, shok dhe sa një kokër elbi. Wa yakhruju min an-nar man qala la ilaha illa Allah, ad-dali nga zjarri ai që thot la ilaha illa Allah, wa fi qalbihi waznu burratin min khair. Të dalë nga zjarri ai që ka thënë la ilaha illa Allah, e në zemrën e tij ka sa pesha një kokrë të gurin nga hajri, në një transmetim nga imani. Peshon më shumë një kokrë e më pas vjen një kokrë glur në peshë. Peshon më pak. Wa yakhruju min an-nar man qala la ilaha illa Allah. E do dalë nga zjarri ai që ka thënë la ilaha illa Allah, wa fi qalbihi waznu dharratin min khair. E në zemrën e tij
peshën e një dherre nga mirësia, nga imani. Çështë dherre? Dherre është gjëja më e vogël që mund të peshohet. Gjëja më e vogël që mund të peshohet. Transmetohet nga Abdullah ibn Abbasi në shpjegimin e kësaj dherre se çfarë është, është nëse ka në dorën tënde dheun dhe më pas i fryn. Ato çka do thotë dali si pluhur, ato kokrat e vogla të pluhurit, të cilat në një shpjegim tjetër po prapë nga selefët tregohet se janë ato çka shikohen në dritën e diellit. Ato pluhur. Në qoftë se janë në një pozicion dhe rrezja e diellit, shikojnë ca gjëra si ato të vogla. I kanë shpjeguar se këto janë dhëmbra. Dhëmbra të dhënë është gjëja më e vogël që mund të peshohet, sa një grindë. Në një shpjegim tjetër kanë thënë dherre, katër dherre bëjnë peshën e një kokre hardel. Kokra e hardelit është fara më e vogël që ekziston. Fara më e vogël që ekziston. Ka ardhur një transferim hardelin në iman. Pra ai që ka të thotë sa një peshë e një kokre hardeli nga imani. Do të thënë katër dherre bëjnë një sa një kokre hardeli, sa një farë. Shair e burra gruri dhe dherra nga grimsi. Kjo është e parë në peshë, ose e dyta, pasaj e tretën. Për të tretën ka disa të shifa quhën le gabim në shqiptim, në lecim, si fjarë për kajtën gabim në lecim. Por që janë transmituar gabim, ndoshta ndodhet në disa libra, në vend se të jetë dharratin min khair, ka dhurratin. Nga që shair, burra, pra të janë dritra. Dhe ka mënduar se këtë kjo treta është dhurra që të misir, për misir është më i madhi se sa shair dhe se sa dhe të gruri. Por këtu nuk ka për që të dhurra, dhurratun, pra misri, por dharratun, që është kjo grinca e vogël që tham më e vogël që peshon. Hadithi është i qartë për diferencën e ekzistencës së besimit në zemrat e njerëzve, sepse besimi dhe veprat e mira do të peshohen ditën e gjykimit, ashtu siç Allahu subhanahu wa taala do. Tek ky kapitull, tek tema, Imam al-Bukhari ka vendosur tre ajete Kur'anit. Ajeti 3 thot, pra në te Allah subhanallah, e leona e kmel të lëkum dine, sot unë apërcova ju, fejtë. Në vazhdime e kësaj teme pas hadithit 24, e vjen hadithit 25. Në këtë hadith, ka, thot, një shpjegim, ose në temë një histori për këtë ajet kuranor që ishte i fundit në renditjen tek tema e këtyre dy haditheve. Thot Imam al-Bukhari hadathana al-Hasan ibn Sabbah. Ibn Sabbah. Semi'a Ja'far ibn Awn hadathana Abu al-Umays akhbarana Qais ibn Muslim عن طارق بن شهاب عن عمر بن الخطاب حديث اشهر عمر رضي الله تعالى ان رجلا من اليهود قال له سن يقولنا هبريت ايثا يا امير المؤمنين او امير المؤمنين ايه في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا نهايتك اظن نريبر تو ايوا لتزونيا سيكون بناء Hebrejt të kishtë zbritur kjo ajet, ne atë dit të zbritis të këti ajetit do nga kishë marrë fest. Kale e ju ajetin, i të komirë të lau të ala anë. Cili ajet? Kale e ju me këmel të lëkum dinë të. Sot ajeti pra, surën ma i dhe ajetit tre. E ju me këmel të lëkum dinë të, o e këmel të alejkum një ameti, sot unë
بلوتوبا كل وفاد وأتمنى عليكم نعمتي ذا بلوتوبا بيو ميرسين دينا ورضيت لكم الإسلام دينا ذا يامي كناجو بريو شتكني في الإسلام. قال عمر يشبرجيج عمر رضي الله تعالى عنه قد عرفنا ذلك اليوم نادين ستنا شديد والمكان الذي نزل فيه ذا نلفين سيكون قصبيته قصبيته نديد تشنومه على النبي صلى الله عليه وسلم ببيغمير صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة قلت بشنون العرفة دخلت تك حاجي لم تميرس حاجي لم تميرس كسبيدو كوية يوم جمعة دي لك جن دي جمعة دي جمعة فيست فر مسلمان دي دا نازمة شكا جن عفر إيش دي دا بيا لك جن دي نبن تشي نعرف إذا تقول برا عمير رضي الله تعالى عنه دي دورية أمابة شكان مسلمان برفين تيرة إذا إي كانت رغور بركتاريات ش أي برسون لها برين أشي كون دسة دوشتا إستس برسور شاشتيا تي إي كانت رغور عمير رضي الله تعالى عنه سسيرش شاشتيا كتيا هيدي لسيرش شاشتيا ديس تك مسلمان ندرسي ده فليرا درنسيا شا يابين مسلمان فيس تيرة توش قولي مجيزك وصدق سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.